Atëherë të nderuar, është momenti të ndjekim një surprizë shumë të këndshme. Cultura non solo ci famiglia,
të pritur shembullor erdhën në jetë, në shembullin e tyre ecin përdore. Kanuan vështirësi si çdo familje që migron. Nga Peskopia u shpërngulën një ditë në Tiranë, mblodhen rrobat, objektet shtëpiake, viti 1999 shënohen në kalendar. Erdhën në jetë në ëndër për jetën, me shpresa se do jetonin një jetë më të mirë. Letini dhe linia jonë luftoni, sakrifikoni në çdo mënyrë. Punonte babai ditë dhe natë, nuk ndaloi kurrë së punari. Mamaja si heroin, i qëndronte në krah, nuk u lodhi kurrë së shpresuar. Shpresonin për të ardhmen tonë. Të djemtë riteshin me miqënie, dhe vetë si përdorën çdo pikë fuqie, luftuan për ne me qiqënie. Kaluan vështirësia sprova jo pak, sprova e radhës, viti 2003. Mama me Julian, përcollën në aeroport, hera e parë, në 2 pjesë, nga Hashimit. Por kur nuk u dorëzua. Familjen e patëm gjithmonë të shenjtë. Gjithçka mundën e sakrifikuan, të gëzojnë në duri e shëndetit. Nuk harrojnë sakrificat e prindit, kur në rinj shpalosin ëndra talente. Papi e mami së vjerën, gjenë mënyrën të kthehen në realitete. Kaluan vitet në punën e nderi, rritej një njohje për e tonë, edhe në ditatur për Koreku, Letini tjeni në mrafë jonë. Dita gëzuar, familje bashkuar, nuk me gjithë ndej nga universitanë. Julian dhe Anita gjetën dashurin, e ne Regina në shpirë juda. Sot jemi kështu, veshën, rëmbulluar, dhe të rinë për të ëndër martonë. Ju urojmë dashurin pa kushtet të dyve, në fëmijë të mbarë, të trashëgohen. Jeta jo qoftë ndritur në dielli, qiell të pastër i kokat tuaja. Rruga ju qoftë hapur kudo, dhe aritet çdo ëndër e dëshirë juaja. Dhe kam bindje, se gjithçka do shkojë parë. Jeta juaj do jetë kopës me lumturi, se ne shembull